ju? Kush mori mësysh nga ju? Jo, po shikoja drejt, ky po shikoj. Isha tu pa më mori Karli në k Karli në sysh. Mor Karli në sysh. Të... Mos se do na vën gjoba. Është Kali Vit i Tri Allah, çka ke? Ku, po kush do të? Kali, Kali, Kali Vit i Tri. Është ka për këtë Kali vetëm të vonë një film kinez. Është Kali Baba Gjyshi. <laughs> se gjithë. Ai film kinez. Kali kinez ai? Kali kinez, po, se kinez për shembull Dorashka, Dorashka i thon Dolashka. Dolashka. Ah. Ky është Kali. Ai është Kali. Kali. Hmm. E ka bërë një kinez me emrin Lamadan. Mirë mbrëma të gjithë dhe mirë zërë në kuaula u të mirë mbrëma! Mirë mbrëma, mirë mbrëma, Ka një Albini. Dita re në fakë re. Se kuptoj pse pyet njerëz. Se kuptoj, ç'është kjo pyetje që bën këtu më në moment. Tani. Po. Shu, që e thonë atyre që të bësh kualaudimin e... Bësh kualaudimin e... Ne e bëjmë da kualaudimin kështu dhe me këtë tha, që ka për aparatin. Gjishte i kësyni këtu apër veshit. E, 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 Qëri ka no sot. Qëri ka no? No me zi. Sot, pse no me zi? No me zi? Jo. jo. Lajme nga byroja. Kusha? Ja. Politbyroja? Byroja. Lajme Qa... nga byroja. Qa thot byroja? Byroja sot. Shqyrtoj kërkesën e pësës për të equr këta... Për... Byroja? Shqyrtoj kërkesën e komiteti qëndror? Po... O qua, asë më mhuto... Byroja? Tanimo, byroja? Komiteti qëndror? Për... O, pse se jo, dinim në qishte, apo s'ka lirë Se dinim <qiste>. Ok. Mhm. Byroja sot shqyrtoi kërkesën e PS-së për jashtimin. Për, ok, po vazhdo nga përjashtimi i deputetëve të Opozitës të PPD-së dhe të LSI-s. Nuk e dinë se çan ata. Jo. Nëse. Në çësë i dënon partia e tyre i dënon. Jo, i dënon partija partia e tyre. Se ajo nuk është vetëm <të atyri> oh. okay. uh, uh, e tyre. Ok. Shurtoi sot ëh përjashtim pra, bëri përjashtimin e deputetëve të PS-së dhe të LSI-s dhe i padazëlisë si. Po. Për 10 ditë. Pra 10 dit nuk do hy në kuvend. Kjo fillon hy në fuqi nga 15 janari. A pa, pa, pra, pastaj pa, pa, pa. nuk do 10 dit tani se pushimi janë. U... Janë 7 deputet, 7 deputet të opozitës që pukin, por kemi edhe 2 me dënim të lehtë. Dënim përjetshëm. Mm -hmm. Që janë me 5 ditë, siç e shkëndon do me, me kush. Metaj dhe deputeti i PS-s Bujar Çela. Mund të mund të futen këto kështu për shembull për sjelljet sh mirë. Po, po, solën mirë dhe me 15 janar, I shko ah, në dy dit. Më falë, ky Chella është ky... Mateo Chella. Uh, Mike Tysoni, Mike Tysoni këtu? Tysoni, po. Ky është... Pa, ja atë shumë 5 ditë përse kërkoj falëje publike. Tha, më falë, e kom shtu i qikë, po, mbrojta votën time. Kom drejtën time, tha, me mbrojtë. Jo, nuk thashtu e. A i tha që frenoj forë qoferi, e tha në autobus dhe dhe u shtybëm. Nuk është se ka lidje <laughs> e... Nëso kush në groti për të foli. <laughs> Ta arrestoni, tha. Duhet të arrestoni shoferin, keni punë me mua. Kush janë, kush janë, kush janë, kush janë? Tu i paj çik emrat, për meni emrat, mos ki frik. Atëherë. Mos ki frik se. Sa të jemi ne këtu Marcel. Sa ja kërkoj marrjen e masës të disiplinojnë ndaj deputetëve. Monika Kryemalli. Po po po. Endrit Ibrahim Llari. Endriti që ka qenë këtu dhe Monika. Po, kemi pasur këtu. Kedi Mehmetaj. Që ka qenë këtu? Që këtu. Ervin Saljani. Ka qenë këtu. këtu. Gjithë do që ka Endri Hasa. Jo, këtu kësë ka qenë. Flamur Noka. Këtu ka qenë, jo. Këtu nuk... Kush? Flamur Noka. Nuk, që pot, pot vi këtu dha... Jo. Do zina me gushtë të përsa. Flamur Noka dhe Bard Spahia. As kësë qen qen ka qenë. As kësë ka qenë. Po tres kanë qenë vetëm, Po. Pjesa tjetët gjithë kanë qenë këtu. Po, e, o quna, ba. i sekundë. Mos e kanë me net ko laudim, me kush delin ko edhe i marrin i fotë. Oj, <gjë> mos ta vjen rradha nesh. Mos ta vjen rradha nesh. Mos vjen rradha muza ta ulën këtu. <gjë> <gjë> mos të bëjnë gjë ty, po është Marseli aty jav për jav, kur si bëjnë gjë Marseli. Tani bujar Un kam fitu, bujar çela të... e kishte ai? Po. Po, po, po. Është po, po. dënuar me 5 ditë duhet. Me 5 ditë, 5 ditë. Dhe ke me meta, ke një me meta. Të lutem. Po? Mateo Çela. Ah. Okej. Një sekundë, një sekundë, Mateo, se po diçka, arrojë t'i qka. Po pra po, më duaj. Vërtet, do mëndë, Moniga, 10 dit, një, e kishte 10, 5 dit për një qizme, apo 10 dit të dyja qizme? Jo, po një qizme, total, njën, po, po odhjit të dyja. Si? Jo odhjit të dyja? Të dyja t'ju. Po, një, një pamë. Jo, një peti, po tjetër. Në total 10 dit. Bujar Qela, po, ishte aji që është kërë, Po. Ka, ka su këtu. Si kërkoj njës. Êshtë kërkoj fali, është Mike Tyson këtu dhe po, Tyson. aji uh, Mayweatheri, si ka aji tjetëri, uh, Holiday, si ka. Po. Êshtë Kedi po, me metaj, Po, Po. Në regu. To dy dhe janë. Dhe Kedi me 5 dit apo 10? 5. 5. Nga 5 dit. Se përse... Dhe aji që ha Kedi dhe aji që gju me grusht dënojnë i soj plako. Jo, jo, po. to dy bashkë e kanë ciar, ka ndarë. Ka në në Ta ndajmë, thotë, të mos të i bimë kështu e gjerë. Po, ta u lanë bala në këtë mes? Por Që okay. gjeti me ta ulandë? Ai është në punë edhe për të në metro a si në metro. Qa thua ti, qa, qa pushim? Qa, qa bëri ta ulandë bërë? Jo, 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 qa bëri? Qa bëri mo? Po qa bëri mo? Qa bëri mo? Vajti vodhi mori, mori, mori... Se po më vje mesaj, shumë negativa i vini. <laughs> <laughs> Ora, shtu njeri? Oje. Mos e le me fol vinin. <gazim> o e <a> ti, qa <gazim> bëri ta ulan bala? Jo, qa bëri, e ma ka. foli tu qa bëri ta ulan po, bala? Jo, mërë zotri, po ku i gajnë rrët gush ma? Po, është montaj, është montaj, është montaj ajo nuk ur qa bëri ta ulan bala? A i vuri, a i nuk vuri me dhun mërë zotri. Ma vjen kesh ta një të luna. Quna, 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 Jo, jo, po, nuk të shof që deputeti e LSEISE nuk jam me asë parti politike, deputeti e LSEISE në pozicion në brojtje, është shodokan që uet uarakastit masa. kjo, bravo! Tani, Ka një, a i ka ra me një apër... Po një sekunde. Ka një së për apër po i ka vajtë kështu. <laughs> po. direkt. Okej. Okay. Ni... Ta një. si mund të të dujë Ta the mund. Ta the mund. Kjo e kishtë për... Po. Ajo ka dash që mos të leon dhe zutrin të voton. Ajo ka dele. <laughs> <laughs> një dash ose si një disa dele? Se ka, ka, deshur. De. ka deshur. Ka deshur. Ka deshur. Disa desh. Mos të leon dhe zutrin të voton dhe. Për zotrin vota shë shenë. Se pas ta i bit merë me diramën në vla ti thot ai pse zvotove. Nuk do t'ja di ai që më më ndaluan e më kështu. Me e sa të merr me Diramën, tha Ledha, un unë e mroj me gjak më bën për shtypin një gjë që Ervin Saliani për shembull aty është me durn xhepa, ndërkohë që ka ndërhyrë ai direkt pas kësaj. Ndryu. Me kokë direkt po jo, di tha, çfarë okay, Jo, jo, po vini, vini është i <gibli> egër kështu Legjë është edhe natyrë kështu, po, është iron. Po absolutisht, ne kemi pak këtu në studio, domethënë është direkt me gjak në vetë ulë thon shqiptarë. Jo, është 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 edhe si fizik i bëshëm kështu prandaj. Po si fizik më në palestrë, ai dhe Mateo Cela. Po. Ti ngri dora kështu. Kam një palestrë. Jo, edhe e di i ngri, i ngri kështu. Ti ngri. Si studiti është Po është. ke qëllim thon ke palestrë të arrish? Du të bëmi fort, du të bëmi fort, du të bëmi fort, du të bëmi fort, du të bëmi një sali berisha. Ta dorë, ta dorë, du. Mosajt e palesa do t'japim një këshu. Ka kam për të regullu dhe i qik të tunë me në kokë. Të vertebra, tu. Nese, deputeti lësëi, sepse njeri nga këta që është dënuar, me 10 ditë, jo me 5, që që fa më është e ndritë brajmë lari, njeri që kemi pasur të fëtuar këtu. qenë i Endriti, por ama Endriti, ka qojtur papranushme disa akuza, ose më mësak Këtë thot kërcënime, për mendimi ndimu shkërcenim, që ofësa është e vërtet. Lej e telefonë, aty se po flasun. Shumë negativë e vinë. Lej e telefonë, aty se po flasun. <laughs> uh, Endriti ka thënë që Vasilika Jusi e ka kërcënuar. Dhe i ka thënë ke për shkuar në burg dhe mbaj mëndë se qdo heqesh, sepse dhe babaj në kej gjyqtarë. Êshtë shajtme, dhe më thënë të agesh në Europë robë gjyqtarë? Jo, nuk ka lidhe është shajtme, për kjo për, për mendimin tim, që është e vërtet, ashtu si shtot e ndritë bërëjmë kjo këtësënim? A këcenim është. E ka këcenu. E ka shantan të nëzhuar. E ka shantan të Dhe ndërkohë që baba im thot nuk është gjyshtar, ka i profesion krejt tjetër, s'ka lidi në më të nga e t'i kjo. Në futbol, në është gjyshtar futbol, gjyta vë një boli. Kajdojnë me dorë. Do dalit janarë, do thot, se kësha me ty më jo, ma të qunin më Dhe ma e bukra është, unë nuk e kuptoj, nuk e kuptoj, si ka mundësi, thot, dënohet Kedi Mehmetaj, dhe nuk dënohet zonja Vasilika Hysi, e cila ka përdojrë një fjallor jash zakonisht të papranushëm, që dhe mua si mashkull ule telefoni se po flasun. Shumë negativa i vini. <laughs> ule telefoni se po flasun. Pa. Ka përdojrë një fjallor jash gjdo etike që edhe unë si mashkull dëmë vind të turp që i tithoja ato fjallë që ka thënë ajo Më thënë, do dëmë pjëtësorin edhe këtu i ndritit, që tha, Cila ishte share e preferuar? Pse më shfiksu vetë me rjo Remember, remember farë E kishtë anglisht apo jo anglisht? Rimem. Kushe ka pas anglisht? Klevisi. Klevisi e ka pas anglisht. Nese, nuk ka rëndësi. më të mbojt nërështë. Nese, do më thënë, Endriti ka thënë që, Endriti ka thënë që më vjen, më vjen tur, do më thënë të, dhe dhe ti të, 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 E folur e shar do dënuar, po s'ka dhun më pse dënohen? Ju lutem. Pse dënohen? Ju lutem. Flasim për gjëra të rëndësishme. Zoti Donald Luka shkuar në zyrën e krye prokurorës të përkoshme e, të mandatuar dërsa të zidhët aji krye prokurorës të përkoshme. Kjo që sa ashtu po, burimet tona, pa. konfidenciale, konfidenciale, kanë zbuluar bisedën që ka zhvilluar zoti Donald Lu me zonjën Arta Margu, e, dhe i ka thënë, po të citoj, e, kjo e ka zitur, atë, e ka zitë, Nëzit në anglisht përkëthet excited. He excited her, pa? apo pushed her, të inkurajoj prokurorët për jetimet e bujshme. Pra jetimet e bujshme, do t'i bësht të gjitha, i ka thëne. Dhe tyrat. Të gjitha. Mos majte pa përgatit. Njënar. E kanë zidur gjithashtu, të shënjestroj korupcioni në nivellet të larta, kriminellet si dhe politikanët e lidhur me ta. I ka dhënë këshilla Donald Luja. Oh. Një, krye tip, tip, një krye prokurore, të zgjedhur në mënyrë shumë të drejtë kushtetuese Vino. Pik Lalla, prandaj nuk i goditi ato se nuk i kishte thën ky. Si tha Nuk i fak. Ky po tha. Mos thoni pastaj si u tha sa po ta them që në fillim. Këj... Po, po, bravo. Ky po tha ky vlla. Edhe ai ai gjatë majti ky fjalimin sa në fund i tha mbarove tha. Ne po mbarova ambasadës. I kam thënë se ka gjithë të kohë. Shtetet e m... Bashkuara Sjama të Amerikës. Lui i ka <laughs> transmetuar kryeprokurorës kërkesën e amerikanëve, i ka thënë kjo është kërkesa jona. Po, shnojë ke blogu veç? Nuk është nuk është veç, nuk do X këtu. Nuk po, po. Të punosh e pavarur. Ç'është kë unaza edhe mo porësi shoku. <laughs> të punosh e pavarur, ka thënë. E pavarur. Si e pavarur? E pavarur, pa. mos dëjo këto politikanët mos dëjo këto në bashisë Aliberish. Mos dëjo këto në jetë të politikanëve. <laughs> në privat. Mos dëjo tha politikanët. Punon privat. Punon tha prokuron privat aty, hajde. Mos dëjo politikanët tha, qoftë diaf, qoftë diaf. <laughs> mos më gjë. Fare. Absolutisht. Qoftë djath, qoftë majt që bëjnë qirrin me djathët. Dhe, dhe i tha. Ka diçka tha. Ke kaluar ne për shembull zona Ballçi tha kse. po kam kaluar. Mos kalo. Mos merr Mos mos Ske fare, mos kalo, ske pun, më punë atje. Me çka ke makinë? Me naftë me benzinë? Ore, ore. Me naftë tha. punë, ore, Ai më kishte bisedë shumë negativ jam unë. Mos ia kthe përgjigjen e Mateos. Aha. I tha, i tha, unë përsoj Makinën me naft hargjonë, naftë është e mirë, ka probleme, nëse se ikime mi shtarë në mëgëta ponit, e i kremi këtu në një të suaj, vëzdu. Studios si shtam pak më parë me të stuarën tonë Romina Kostani përgjese nga portali i Albania. Për shëndetje, falim dhe erët. Mirë së në erët. Mirë së erët dhe Romina. Për të gjithë ato që nuk e dinë, Unë e di për gjysëm, me ndoj. Qëfar është diper. i Albania? Unë e di plët. Ti di të gjitha. Um, I Albania është portali qeveritarë, ku gjitha shërbimet e shtetit ofrojnë në mënyrë elektronike për qytetarin. Pra për shumë, në qofëse ty të duhet një shërbim të shtune në darik që është pushim administrata, mund të në portal dhe ta marrës në kore ale. Mm, Kristifikosh do të në mështë të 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 Po, shërbimet e shtetit... Nuk është dikur që punon aty? Që të këthëm për gjithë? Uh, jo, shumë shërbime janë automatike. Janë automatike. Se si që janë certifikatat që ju ndështë taj keni dëgjuar që tashmë po dhe nuk, nuk, nuk po ofrohen me. më në për sportele, sepse është pikërisht i Albania që uhum. ofron certifikatën digitale. Dhe që realisht i mundëson dhe punojësit e administratës që të atërhiqë certifikatën për qytetarin pa ja kërkuar ati fizikisht. Po si punë e kësaj janë dhe shumë shërbime të tjera. Që është për shumë mullë aplikimi për lejnë dërtimi që bëhet vetëm online nga i Albania. <të> dhe për shumë mund qytetari mund të hy vetë, shleton formulari në plëtson, këthe më vonë në plëtson pjesën tjetër. Pra nuk është i detyruar si më prepare që më merte ato letrat, plëtson të me dorë, të të shkon fizikisht në sportel, brenda orarit, se... normalisht. Ati, dhe gjdo gjë qarkollon në për sisteme, lijet gjurëm në sisteme, kështu që gjdo gjë... Po si mund të regjistrosh atje? Vetëm në përmjet numrit personali, cili gjendet në kartën e identitetit ose në pasaport. Pasaport. Êshtë e i numri. Êshtë e i numri që nga trojë është ti gjithmonë. Po, po. Êshtë po. e i, është rësush. Êshtë një që fillon me gërmat në dhaja. Fillon, po. Dërstej. Fillon me shkrojnë. Në baron me shkrojnë. Shumë interesant që kjo. Kryon një profil atje? Po, sëpse në numrit personal, qytetari identifikohet në portal dhe të gjithat të dhënat që lidhen me të nga qëdolli sistemi që është i lidhur në portal, për shumë sistemi Uh, i gjendje civile, sistemi i tatimeve, sistemi uh, i ISSH, sigurimeve shëqërore, e kështu më radhë janë 27 sisteme të lidhure, komunikojnë me mm. njëra tjetërn për të ofruar shërbimin, shërbimin qytetarit që përdojnë. Gjitha këtë shërbimin, vërdetim nga legja, Merto? Uh, Ndejo, po, po përpunojmë. Po, kush është më shërbimin më i përdojnë? Kush përdojnët më shumë nga këta? Um, tani janë certifikatat, sepse përvec reformën që kanë dushuar, që është ndërmarë këto muajt e fundit, certifikata personale, familjare, të lindjes, mm. martesës, janë ndërshërbimet më të përdorura. Gjithashtu dhe shërbimet e tatimeve që janë përgjithsisht të dedikuara për bizneset, edhe këto janë ndër më të përdorura, të ofrohen me vulë digjitale, mm -hmm. që do të thotë uh, ai dokument vërtetim që qytetari printon nga portali është i vlefshëm njësoj sikur ta kishte marrë në sportet. Domethën ti nëse kërkon atë, kjo është për seri si më tepër publikun. Ti nëse futesh, regjistrohesh, kërkon një dokument të caktuar, mm -hmm. portali ta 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 ta, ta jep në PDF, Po flasë në formatin PDF, në PDF, dhe në formatin vullë... PDF ti e downloadon dhe pasaj ti mund të printosh. Mund ta printosh. Ok, kjo është ësht janë 29 dokumente që ofrojnë në të formë. So, okay. Se se ka dhe shërbimet të tjera, se si që është janë lejit e ndërtimi, dërzimi bilancit... Të uh... shërbimet e detyrushme. Që ndikimi uh -huh. kam pasë që duhet i marrës pa tjetër Realisht si që ndryshim ose risi që vjen, ka dhe sfida fillimisht, për shumë me lejit e ndërtimit, ka pasu disa vështirësi në fillim, por janë mësuar shumë shpejt, sepse bërë fjallë edhe për um, një kategori përdoruesis që janë disit familiarizuar mm -hmm. me kompjuterin, si që janë arkitektët apo ndërtusit që punojnë për ditë me kompjuterin dhe e kanë më thjeshtë për plotësuar një formular online. Se ti mund të marrës në lejë ndërtimi nga, nga portali? Po, për gjithja vjen me në shkrym elektronik. Vërtet? Po. Po, këto që nuk e kanë shumë haberin kompjuterit dhe, dhe mund të kjenë pak vështirë. Uh -huh. Po flasëm për shumë për certifikatët, që a nuk është se merë dot në po, një të tjetë. Po, është një burë për shumë në 7 vjeqarë që do për shumë një pensionistë që nuk e përdojë. Po, është pikërishtë kjo ajo që farë usinua hapi i dytë mas vullës digitale, që duke qënë se tashmë kjo dokument eksiston në sistem. Pse shteti duhet ja kërkoj qytetarit, kur vetë punoj si administratës mund ta amarë për qytetarin në përmjet të Jelbenjas, dhe kjo është ajo që farë ndodhë realisht, për shumë, nëse një, një pensionist, apo kush do, gjdo qytetarë, shkon në një shërbim, në një sportel të caktuar, për të marrë një shërbim të shtetit, dhe i duhet që ndër dokumentet të ketë dhe certifikatën, për shumë personale ose familjare, vetë punoj si administratës e gjenë për qytetarën dhe nuk ja kërkon ati. Mm -hmm. Pra, s'ka rëndësi nëse qytetari dita përdor kompjuterin apo jo, e mërë punoj si. Se mos ka, mos bëna buzimë, shopë? <coughs> jo, sepse sistemi është i konfiguruar në mënyrë të tjilë që qytetarit të njoftohet. Nëse ka një profil në Ilbenja, e njoftohet që dikush i ka shkarkuar certifikatën dhe përveç kësaj duhet të në nëshkruaj dhe një autorizim Për para se punojësit të aksesoj të dhënat e ti. Që është dakord që punojësit të marrë certifikate në... Kur shkon të këtë Po në që se ja mërë të dhënat për shumë dhe registrojët, për shumë Pum. si që hedhë unë në cirullartë, është i unë e hedhë, i marrë kartën e identitetit Mateos, dhe paguon gjithë gjërat e vet. Vë regjistrohem dhe, dhe. dhe paguaj ja paguaj Mateus gjithë gjërat për Po në këtë rast nder do i bëje <laughs> po të, të duan. Do ta bëjnë hallall. Kjo me anëse unë i marr i marr certifikatë për <laughs> shkak. Të duan edhe disa të dhëna të tjera si atësia që për shkakun nuk gjendet U, janë të kartë. Janë të pyetit, të në kartë. Ujëca pyetje të tipit donë ku është pushuar për të parë mamën me babin. Jan <laughs> këtu, janë këtu ku vendin. Vetëm ka një farsiguri, duhet një numër emri zyshës klasës 2. Klasës 2. Po <laughs> mesrin e parë. Të si mamën as vend. Interesante sepse duhet dhe një numër telefoni dhe një adres e maili. Pra, nëse dikush tenton të, të abuzojnë, mm -hmm. në momenti që marim një ankesë, me njëherë mund të identifikojmë atë. Adresa e mailit dhe është... numër i telefonit është faktikisht është një mas sigurie më, më, më e mirë, domethënë, sepse numri si, i telefonit do të mund të. Sepse të mos me numrin e telefonit që tashmë po, janë të regjistruar me emër. Sepse po vura numër Mateos do i binë Mateos, do thonë ta ka marr vini certifikatën. Do vishë tu, do më kërkosh llogari, do zihemi, nuk do bëhet me Claudia. Po. <laughs> dhe nga gjithë ton gjen Marseli pa punë. Marseli pa punë. Ezë këtë. të bëj. Ku ku alau di. Po si ka mundësi që për disa shërbime përdoren më shumë dhe disa më pak. Keni bërë ndonjë lloj, domethënë, çfarë kanë më tepër nevojë publiku? Mm -hmm. Ka disa shërbime që në fakt janë bërë të detyrueshme për të bërë online. Si që është matura shtetërore, që gjdo vit maturantët plëcojnë online formularin A1 dhe A1. Ka dhe shërbime të tjera si që është si që janë lejet e ndërtimit, apo mm -hmm. depozitimi bilancit që janë po ashtu të detyrueshme online. Dhe duke që se janë të detyrueshme, janë normalisht ndërë shërbimet më të përdorura. E njëta gjë po vlen tani dhe në rastin e certifikatave dhe vërtetimeve, që, sepse dhe nuk dhe po Nuk përlishojnë më në për mm -hmm. sportellet e institucionave dhe njërë se kam filluar tani t'i marrin online në rraste kur nuk ja u kërkon përnoj, si për shumë në rraste i duhet për arsue private më në vërë banka. Më falj, të bëj një pyve t'je, uh, Romina, po. në momentin që... Më më dhe, kjo i lbeni me pagetë në më qetifikat, për qetifikat, në që fësë unë kërkoj një qetifikat dhe shkarkoj një pëdofë, edhe unë lëdoj e printoj, unë kam bëj pagetë për pa pa të? Qetifikatet janë pa pagetë. Janë pa pagetë. Lësë kjo është edhe një, si temi... Në dhe nuk kam më 50 lekë qetifikat. Jo, është një lekëcim që ne kemi si edhe qëtetarit. Ose 2.000 lekë me, me të adhonë pa rafë. Uh, uh -huh. Bëtë fjalë për rreth 100 milion lek të vjetra në muaj, që janë kursuar të pak të këto 2 muaj nga eliminimit certifikatave. Janë kursuar gjepave të shqiptarve gjepave të dhe kanikur nga gjepave qeverisë. Dhe shtetit. Sa lek ishin? 100 milion lek vjetra. Të vjetra në muaj. 90 milion lek në muaj? Në muaj, po. Po, dhe po, të një... Po, ka dhe shërbimet të tjere që janë me pagesë. Rast një hipotekës për shumë, duke që se është një, dhe një institucion me vetë financim, po, nëse po, të duhet po. një vërtetim pronave, ato janë me pagesë dhe duhet i paguash. Pa se i se e merë me vullë digitalit. Ti një numër shërbime, sa kui? shërbime pagunë? Po, po. Uh, po uh, aktualisht kemi 1520 shërbime elektronika. Po ku paguën? Si mund ta paguën? Për shumë, duhet të marrë një vërtetim nga hipoteka. Ku, ku duhet ta paguën? Uh, në rastin hipotekës, paguët në bankë dhe skanohet mandati i pagesës dhe bëhet upload në dëmë portal. Ha pas hapi, ha uh pas -huh. hapi, Romina, sepse uh, unë e kuptoj, për publiku në base nuk e kupton. Do më thënë, unë përqëdoj, bëj kërkesën në ilë benjë. Për një kërkesë në hipotekë, për flasë me pagesë. Për një vërtetim, pra unë e, uh -huh. e paguaj, Më jep banka dhe, një mandat, po, të cilin paguar, po? e ngarkon, po, e pastaj së bashku me numrin unik të aplikimit, po, tek prap tek portali dhe të vjen përgjigje. Kjo është rast të kur procedohet me A, unë duhet të presë përgjigjit, nuk është e marë direkt, do në thënë që vëse uh, bërë. Jo, sepse ka shumë shërbime që kanë nevoj për përpunim nga në njerëzore, nga mrapa, duhet dikur që të përcërë. Paska pra për njërës, su <laughs> e për një paska njërës. Paska njërës, po... Në disa shërbime. 500 e ca shërbime... E shtë i puna saj makinës shpetë, asaj parcelezi, kishtë e i shqiptarë, mrejnë e kemë Po, certifikatë si? Në kore ale. Në, në kore ale. Në momentu që klikon, okay. shkarko. Okay. Po në që se duhet me fotografi, të më falë. Po. Po. po, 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 po. Po në që se duhet me fotografi, se certifikatë uh, duhet me... Po, po, për shumë... Familiare shum... me fotografi, jo... Do më nuk është me fotografi, po... Personale me fotografi. Si për fëmijët në në po, 16 vjetë, po, që kërkoa, po. duhet marrë të gjëndja civile. Ajo meret dore. Vashdojë të meret, po. A pra, oke. Në hard copy. Pas ka. Ka pas dherë ta një problem, për shumë, mund të jetë minus për këtë që mund të ketë mbi ngarkim sistemi ose kështu. Uh, është mund, për më në kam fjalën, sepse sa ankohesh, të... ca... Në koshin, ca jo po ka probleme, jo nuk regjistrohemi mm -hmm, të gjithë. Ka pas ankesë. Shikoj, në shumicën e rasteve nuk është se janë problematikat portalit, por janë vetë njerëzit që ndonjëherë kanë vështirësi në regjistrim. Për shembull, në momentin e regjistrimit duhet i vendosë sakta të saktat të dhënat që të përputhen me gjendjen civile, sepse ndryshe nuk bëhet regjistrimi deri në fund. Dhe njerëzit mendojnë se është gabimi i sistemit që nuk i lejon të regjistrohen. Ah, okay. Jo, po, uh, që, është, reali... që është më mirë faktikisht të, të marrësh radhën atje, trish atje, të hedhësh dorë nga punët e kështu është shumë më mirë, aq më tepër që ti mund të bësh shërbime edhe kur për gjitha, për gjitha, edhe për gjitha, për gjitha. Të për githa, premte në orën 8 darkës, domethënë. Po. Të duhet një certifikat? Po çon si ka mo të duhet të, të për ditën hën. si e hënë. Certifikata si do qoftë, edhe nëse e merr, domun duhet ta marrësh para orës 4 plakos, sepse edhe nëse e merr në orën 7, po. Ti nuk e ku ta përdorësh se çdo administratë tjetër është mbyllur. Edhe në ambasadë po të shkosh në orën 6 thon dil Ke qenë në punë. Si? Ke qenë në punë edhe pastaj do të duhet për të nesërmen. Për celularin merën punë dhe printojnë punë. A, ta printojnë punë. Miru pa Ta gjoj boj nga printer i punës. <laughs> me i nga puna. I i i me rominën dhe këthejmë i pjesën tjetër. Shkojmë e mistanë Vodafone. Vim në pjesën e tret me rominën. Vim në pjesën e tret e po të diskutonim. Se vini tani po gjdoj gjë që thotë romina e provon atje. Unë hulumtoj. Po. Hulumtoj. Më përqenë shumë fjale hulumtoj. Fjale buhë shqipe. Fjale buhë shqipe. Fjale që futëm duke të është? Nese, qënë si ka? Nuk ka rëndësi fakt. Ka ndryshuar procedura nga i Albania. Dhe më thënë, më përparen qofë se ti bëje fizikisht dhe përimet që duhet merje diçka. I Albania, sa, sa procedura ose më sakt, sa, sa, sa ha, procedura ba. ka kursyër? Ka, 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 ka kaluar, ka. Um, kjo është në varësit të shërbimeve. Ka shërbime që kryen 100% online. Edhe karta shëndetit është ndër dokumentet që meret në kore ale, dhe ti nuk të duhet të shkosh në qendër shëndetësore sepse e merr më një falë në ndërveprimit të sistemeve më njëra tjetër. Kjo është për vetëm për spitalet publike apo dhe private? Po karta e shëndetit përgjithsisht në spitalet publike. Ah, lidhet me kartën e shëndetit, okay, kuptova. Karta e shëndetit. Ë, pra ka shërbime ose lejet e ndërtimit 100% online, nuk shkon më në sportel, çdo lloj gjëje është vetëm online. Si online lejet e Aplikimi për leje, ndërtimi, ndërtimi, thashë se lejet drejtimit. Jo, për... dofta mund, mund të aty sa dokument. Po pikët e patentës për shkakun mund t'i shikosh online, ah, nuk ka realë. ë leje të drejtë, do të thën, po do i bëni njerëzit të <laughs> Do të çojë jo, një riu atje 3, jo 3. Te eci çik. Ti më njerëz ka nevojë çik të rini çik në radh. me tjetrin që ke parë, ndezihesh me atë që ke mrapa. Po, I marr radhën në një grupje për shembull, sa të marr diçka Theitch... atje. Domethën krijohet familiaritet me njerëz, socializohesh. Pse po po e njerëzit me këtë? Pastaj janë të thon, ndenjta, ndenja katër orë në radhë. Ndenjë gjumse ka mundësi të para, po. Un them që këto këto radhat janë, domethën i afrojnë njerëz me njerëz. Në radhë, mos në dimër. Njofin familjar, fisin, a kupton se çaj ke ti këtë tak një nivel aty në radhë. Sa vogël Tirana, thot po, njërë, shtipike, e më thotë në një. tipike shprehje radhash. Më aplikimet më tepër dhe janë nga Tirana apo janë edhe nga nga gjithë Shqipëria? Po. Kjo... Uh, normalisht, pjesën më të madhe të përdorimeve, sepse dhe vetë popullësia e Tiranës është përthuaj se sa një e treta e Shqipëris ka nëmëri më të madhe të aplikimeve. Po tani ne kemi shumë aplikime dhe nga Shqiptarit i vendit. Kemi 36 shërbime për ambasadat dhe konsulatat dedikuar gjithë advetarve Shqiptar i Ashqipëris. Që ju kanë kursuar atyre, imaginoni të shkoje për shumë të e kambasada në Romë, nëse jeton në një qytet tjetër që nuk është Roma, duhet marrë makinën të ikësh me kilometrat mm -hmm, të tëra, duhet të lesh punën, e ta shmarë të kime bëhet online. Në shqiptare, në përbot, ku jetojnë shqiptarë janë të lidhur me Ill Benin dhe dokumentet i qojnë janë lidhur direkt në portalin? Dokumenti portale. vjen me post, sepse për arsyet e vete administrative duhet që tjetë me vull të njom jashtë shtetit, Aha. por aplikimet bëhen online. Dhe nëse ka nevoj që qytetarit të, pa, të pareqitet në përfajtësi të ambasada konsulata, njoftojt në këtë datë dhe në këtë orë dhe aji e di me siguri që do të apresin, sepse aji i takim është i rezervuar për të. Ah, oke. Okay. Super. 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 Nuk justifikosh do më të. Për çfarë? Nuk justifikosh për shkak se kam paguar dot se kisha mundësi apo jo, po bën po, kështu. Tani ke të gjitha mundësit ose jo bën e justifikosh pla po më rad bateria e ko në kompjuter. S'kam kompjuter, jam i varfër. <laughs> <laughs> Nëse jeni në Shqipëri të ndihmon dhe noteri ose posta shqiptare. Po po noteri. Të... Se, e kemi bërë këtë mundësi. Po posta, po kemi bërë të kërkoj koleg, keni bashkëpunuar me këto që Po kemi filluar, kemi filluar tani me postën shqiptare jemi në një sistemi projekt pilot, mm -hmm. kemi po testojmë me Tiranën dhe Korçën për gjithë qytetarët që nuk e ndjen vetë shumë të të me kompjuterin po? dhe ka nevojë për një ndihmë, mund të ndihmohen nga zyrat e postës. Po, e njëjta gjë vlen po, po, edhe për ne. Mund vetë frikësuar, se pa le bëhet një gabim sistem. Jo jan, a më janë të... marrin dhënat kush i dinë apo gjojnë telefonin. Mund të jetë kjo, mund të ketë njerëz faktikisht që kanë çik problem të, por Po, normalisht kjo pjesa e privatësisë rregullohet me rregullore. Të, të bëj një pyetje jashtë jashtë kësaj. Do sa uh, sa regjistrime ka pasur i Albania në total? Keni bërë një një sondazh, do sa sa persona e kanë e kanë e përdorin i Albania? Pa. Ne aktualisht kemi 370.000 përdorues të regjistruar në sa? portal. 370.000. 370.000 e kanë përdorur që janë të regjistruar. Dhe muajt e fundit për regjistrojmë mbi 120.000 herë për dorime të shërbimeve në muaj. Më thë nëse ne do ishim një sportel fizik, do kishim 120.000 vizita ose kërkesa të qytetarve për të marrë shërbime të shtetit. Qa sushme? Super. Sa i bie 4.000 ditë? Super. Si që në bëllogari, do më thëmë, po Ideja është Qësish, që mos u bësi lul nga troshi bësh dogari. Po më nënë shtoj tashin e kemi. Mimo çici ka, ideja është, ideja është që tani gjithçka mund ta bëni nga celul, nga smartphone, mund ta bëni nga kompjuteri, keni 525 shërbime apo 525 shërbime. Rehat fare mund t'i bësh, nuk justifikohesh dot edhe ti je dhe korrekt, kështu që nuk, nuk. Po zonë, po zonat rurale. Mjafton të kesh kompjuter. Mjafton të kesh kompjuter. Edhe internet normalisht. Super internet, po, po, internet për, po për tani sot ju keni zhvilluar uh, konkursin e turizmit. Mm. Na shpjego pak qa është, në do të shikojmë dhe ca pamje, na, na shpjego pak qa është konkursin turizmi, e turizmit, se këtu uh, dhe shifra kështu të frishme, vinë ka turiz, jo, ja, Shqipëria, ne shofin shqip? vede në Huffington Post, që në nëzjerin atje, vizitonin Shqipërinës. Hmm. Kjo ishte edicioni treti konkursit të turisme, që ne kemi organizuar këtë vit në portal. Ideja e konkursit të turisme... E zhvilluar në portal? Po, është ah. viti i tret që zhvillohet. Um, ne... Ideja e konkursit është për të promovuar sa më shumë vlerat turistike, të rashgjimi kulturore, historike, uh, gjithë jemi të vedishëm që vëndi unë ka të dha si naturore, ashtu edhe historike, ja, dhe pëse të, të mos i promovojmë, pra këtu jemi... Uh, sot gjatë momentit të dhënjes të tre qmimeve. Mm -hmm, mm -hmm. Pse mos i promovojmë të vlera, sepse shikoni ka shumë foto dhe video interesante që gjithë uh, uh, jo turistës shqiptarë, po temi vetë ne si shqiptarë, kur vizitojmë vëndet të ndryshme, i bëjmë dhe konkursi turismit është një mundësi për të promovuar në përmjet uh, objektivit aparatit, apo edhe ese, sepse kemi edhe kategori ese, mbresat që ka lën uh, një udhtim i bukur turistik, një vënd kulturar, një muze, e kështu më Ju bën një mbledhin e materialeve dhe pas ta i qonit diku që të, të shfarë në shumë? Ne hapim procesin e aplikimit dhe këtë vite kemi hapur në datë 27 shtatorë që ka qënë ditë ndërkomtare turizme. Uh, ka si atur e dy muaj procesi e aplikimit, mund marri pjesë shdo uh, përdorues e registruar i portalit, Më pas mbyllet aplikimi dhe fillon procesi votimeve që bëhet po ashtu nga përdoruesit e portalit. Mm -hmm. Gjithë kush mund të votoj sa aplikime të doj, për vetëm një herë, një vot për se cilin aplikim. Dhe në fund në shpallin fitusit me votat e publikut. Qa ndodhë pas të me fitusit? Marin në utime turistike. Në tre vite ne kemi bashkëpunuar me agjensitë ndryshme operatorë turistikë, për të ofruar utime qift në fundjavë në vëndë më interesante të Shqipëris. Për shumë vitë kemë pasur në Valbon, këtë vitë... në Shqipëri? Në Shqipëri. Normalisë të përse do promovojmë turizme shqiptarë, kjo është qëllimi. Më të promovojmë edhe në Maldive për shumë turizme shqiptarë, nuk e dhe dhe mund. Së promovojmë të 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 Fun fare them, jo, nuk ka si Shqipëria, nuk u. Okej, vetëm për këtë nuk ka si Shqipëria. Nuk me rrova këtu në Maldive nuk rrihet, deti nuk më pëlqen, nuk ka si deti i Durrësit. Ky është promovimi. Nuk ka si deti tani njerëzit Florës ç'a mund dërgojnë? Foto, ese, video. Dhe video, po. To dhe pastaj votojn, votojnë po të tjerë. Votojnë, po, përdoruesit e portalit normalisht. Gjithë përdoruesit, edhe vetë aplikanti mund ta votojë me një vot aplikimin e tij, mund të njoftojë miqt pastaj për ta votuar në promovim. Bëj në, sociale, bëj like, në, në e sociale, sa më shumë i një shumë që të përdoruesit me e-mail. Shkepi rodoni të e. Agencia kontare të urinë. Po ta shikoni, ka, ka shumë aplikime të bukura. Edhe ne, shpesh herë, në këto tre vite jemi habitur, themi si ka mundësi që këto vënde janë në Shqipëri. Ka vënde që i dim që e egzistojnë, ka dhe vënde tjere që nuk i dim dhe ato në habisin më shumë. Po Valbonën e keni këtu? Këtë vit ka pasur, më duke se nuk ka pasur aplikime nga Valbona, ka pasur nga Veriu i Shqipërisë, visa mm -hmm. të tjera, vënde okay. malore. Mm -hmm. Vit ka pasur shumë aplikime nga Thethi, nga Valbona. I shalat, vazhdojnë aplikimet në Valbon, mas Kukka. i drotë centraleve. <laughs> super. Nuk e të dinë që fëse këtë diçka për shkuar. <clears throat> Gjithë, qytetarit që nuk janë registruar akoma, iftoj që të registruar. Nuk registru. <laughs> <E laughs> të janë registru. Nuk se janë registru. Unë duhet të regjistrohen. Sepse në mos sot nesër në një të ardhmë të ardhmë shumë të afër do të duhet patjetër. Jo që duhet Do duhet albina, të duhet patjetër i Albania dhe ne po vazhdojmë të shtojmë akoma. Kjo është akom edhe gjë mirë sepse domethënë kur shkon atje fizikisht dhe ti jep lekët, të dhimbse kurse kështu kur e jep nuk e kupton sa lekë jep. Kështu se kupton fare. Sa, Po më pak ujë direkt. Po çfarë do të paguash atë? Ti certifikat do marrësh, do marrësh në një lendë ndërtimi, kanë planë me bëni pallat. Po paguash edhe gjëra, domethënë detyrime që kanë. Ujin, drita, thani ujin. Po paguat kartë 300 lekë drejt, do më dhona ti se drejtë dora. Direkt valla 300 lekë. Gjobat e makinës, taksat e automjeteve. Për ti bëj një pyetje Rominës. Po, për ditësimin këtyre se më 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 kujtove çështjen e punës zgjobës së makinës. Për ditësimi, si vjen, vjen më njëherëshëm nga e zëm nga policia ose faturat po, e dritave është i më njëherëshëm. Zgjobat në... e makinës po faturat e energjisë për ditësoin më njëherë në sistem. Nuk është si në pikat e tjera për shembull, janë ca pika bankare kështu e di që i vënojnë. Që i, shk... I vënojnë, por ne i, i direkt në llogarinë e institucionit përkatës, nuk është se i mbajmë okay. në llogarinë okay. tonë. Kalojnë direkt dhe nuk ka komision. pa komision. ok, ok. Registrojnë të gjithë ato okay. që nuk janë registruar. Registrojnë. Nuk kam... I want you. Ar syë. Shumë falim dhe që kishin ku. Falim dhe rëmin dhe të kishin ku. informacione shumë të qoftë për Mateo. Që nuk jam registru. Që nuk është registruar. Që nuk është registruar. Që nuk është registruar. Shumë me dhe. Ne ikim e mishtalë në një dhe i kemi këtu për pjesë në kratë. Pa. Tërmet. Në lidh ka lidh presin. Hajt. Në, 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 së më bëgjë. Shef si ju kishë kuptoj tjetëri. Shef si ju kishë kuptoj tjetëri. Kusht në kishë kuptoj tjetëri. A i që kishë kuptoj e ka minjen veda të përne. E di si quet kjo kënga? Careless Whisper. Që do të thot, bilbil i pakujdeshëm. It's raining men. Kjo është e bukur, sa kjo është, sidomos para dy javësh kjo këngë ishte yll. Kjo do kjo do të thotë një këngë që kishin vënë gjithë kastofonat që ishin në autostrad. Kjo autostrad i Randurës që si parku. Oh. It's raining men. Kjo është kënga. Hallelujah. Por ashimë në biçikletë. Pasha. Ndjek në shalë këtu, sa lak do. <hazë> sa pengo. Po të të kosh i pa Ta fillu me mocaru kofshën. <hazë> Këtë është bicikletë kurzi. <laughs> I do të themi pak në gjera serioze. Dy adoleshenë! Se? Me origin, Ishe. me origin shqiptare. Jo, faktikisht janë në Itali, ë uh, dy adoleshentë me origin shqiptare. Shqiptare. Habitën policinë e Breshjes në Itali. Pse? Sepse u se, se kapën vetëm me 3 kg kokainë në çantën e tyre të shpirtit. Me vetëm 3. Vetëm po, tre gjinë. Po pse u bë policia? Po pa na pas kanë fllëq. U bitha se ne dinim vetëm për gangster, tha ne italian do na poletan se Condiliano çajën <gibit> kota. Mai vë tre kile. Shef gamor. Po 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 mai mai na shashta. 13 vjet shqiptari me 3 kile kokainë. Kush është ky? Ja më, ja, kjo është fjalë. Ai na ka fllëqë se zakonisht librat student, nxënës, domethënë ka deri në 7 kile. Ky me 3 kile do rrufë. Më 3 kg. Ma njeriu do të ishte kishte pasaj, matematikën, diturinë natyrës. Po ke shkot. Kishte kiminë. Shkon tash. Ai mund të qen, shiko shiko. Ai mund të qen duke vajt kishte kishte kërku mësuesi i kimisë, i kishte kërku ah, për një eksperiment. Ah, I oh. Kishte thonë, nah... "Lutem sill, thuj babit, merr 3 kg kokainë se do provoj ma përzihet." si si e ka përzier me këtë përziesin që po e testojmë tash? Është dy herësh apo tre? Zysha i ka thonë, "As kur gjej pa kokainë." Ua. Si si kur gjej. Si do një demokrat që tani. Ku gjej ti këtë? Kam vjetë sirë të ari, ke komoja. Do, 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 do gjëra të tjera. Po dhe me të ndezur ato. Ideja ka qenë biseda, ka qenë këshu. I thot kuj italioni. Qa është i thot? Koze. Kokain, thot. Nga, në Shqipëria. Ku e du shkun? Shkoll. Grumbulloj e be shkunës. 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 Trejo e gushkums. Nese, nese, nese. Uh, Mos u merr me muhabete droge. E kush do ta kishte marrë? Ta morën vetë zi Kush do ta kishte menduar ndonjëherë? Kush, kush do ta? Se dakor, ne kemi, do të thënë, uh, administrata shtetërore, do të Edirama, qeveria i heq njerëz nga puna. Do thonë i heq për efekte ndryshme, për paaftësi, kanë mbush moshën, <gjotë> ka, po, e kanë mush, si, kanë mush partisë demokratike. Si. ashtu. Po. Mund të jetë një i tjetër, nuk ka bër mirë detyrën, por, por që të por që të hiqte nga puna hmm. dhe Partia Demokratike që s'ka gjendor, që s'ka gjendor dhe po. nuk ka, domethënë s'ka as këlet tash. Po. Të hiqë 10 punonjës së saj. 10 punonjës. 10 punonjës. Ku punonin? Në parti demokratike. Parti demokratike. Kishin funksionat e veta. Dhe nga 8 punëtor këto hoqën nga puna 10, edhe, 10. Që kanë bërë shkurtim. më duket se më duket se më duket, duket se ka ikën puna dhe Lulbasha. Ja, çes Ulmar se shkurtim. Më <gurim> duket se ka ikën Lulbasha nga nga ose ja fut kot. Po ju pse ka dalë çu këtu më? Ej, ça foto plagë. Ça foto. Po da, ki me diu po i ha unë në dashit. Dashit do të bëj si spec. Po dashi pse është bosi special, dashi s'ka një po. Të... Bonardi. Va pa mo, va pa mo në <të> miti, va më. Edhe ka i qyre... Ka i nga puna sepse siç e dim të gjithë, domethënë e dini edhe ju, po edhe ju e dini që, që, ndenjen, që e për gjatë tre që ndenjën që Partia Demokratike ndenjën çadrën e lirisë për hir të të vërtetës, ka bërë shumë shpenzime. Pa. Në fara, sanduice, mishpule, domate, si, kishte... E ke gabim, aty në lodhën lekë, Si? A ti më lek, se a tu odhën lek, filloj të lavaj. Jo, jo odhën lek. Po këto i shiste për dhe i bleni me lek njerës, nuk është se i jep një falë. Po, janë burime të pavësushme. Ato, a, okay. më këmë tonë, nuk këtë ashtë i... Që pëdëja ka pastru para, duke shqit fara, këte e dim gjithë dhe nuk e Nuk ma e gjeri nga menja. drejt. Kuj ke gjithë legët? Këm shqit fara aty, për jashtë. Ku? Për tre mujë tre muaj, njëmi veta, rrinë atje, vetëm bleni farë. Nese. Këtë e ikë një tha, një nga të shatra, do, do me thënë, do me thënë, këj fakt, këj fakt, që ka shkarkuar dhjetë veta nga administrata e e, e, e dhe partis, e partis, partis lullë basha dhe të tregojnë që bugjetet i partis është trok, me pak fjallën. Sepse dhe vetë, vetë në bastë statusit të, statusi të, të pëdës, konkretisht në një, një, një 29 të ti dhe unë do e citoj që ka të bëj me financët dhe partisë, thuet që burimet financiarët partisë përbëjnë nga kotizacionet dhe antarësis, nga granti që e bugjeti e shtetit si pas ligjit, nga ndima e dhuratave publike që një ligjit për partit politike, si dhe nga gjdo burim tjetër që autorizoni i. Do me thënë, antarët, kotizacionet, kam fillu mos me i dhonë. Granti që e bugjeti e shtetit si pas ligjit, rama... është ligjit i kom. është ligjit i kom? Është ligjit i kom? A, është <laughs> tu? Dhe dhurata publike, pësaj dhurata publike, njëherë morën dhurata të 1 milion dolar. <laughs> dhe ato i shpenzun gjitha me i ven. Dhe ato i shpenzun gjitha me i vën. Nëse, pika dytë është, masa e kuotës antartistë përcaktohet nga kërësia e partisë, sigurisht, Gambim nuk... bën faktikisht, më fal që kjo nuk jam ngredur tashti. Që nuk janë ngredur tashti. Që është di nuk jam ngredur ose. Po s'ian ngredur, nuk e di sa e ka po dëjë me këtë kotë po. Eo vim. Se tashi ma kujtova dhe një milion që jemi marrën dhuratë ato. Aty ka shumë veta që marrin vesh. pse nuk janë dhënë atyre? Nga 1 milion mund të kishim Gjuna, si punonin si të, Po ka ca veta një, dhe që e njofin, e njofin si sport. Legu smajt një stik, se legu kalbet prishet, legu do qërgullu. Po mi pra nga një mund të këshim bërë 3-4, stot gjë njeri. Do rire. me thënë, pëdëja has vështisi në mbledin e kuotizacionet e antarësis pëdës, dhe vështisi të tjera përsa o për ketë donacionet. Do me thënë, 290 milion leg ishte fondi, që bugjëret i shtetit vurin dispozicion të partijë politike në zjedhe parlamentare të 25 qeshore. Dhe më 290 milion lek... Qa, qa punë si? e bënin të E thot apo nuk e thot? Qa punë bënin të njerëzi? Dhe roje, Po nëse administrator, ku mund të ishte në kryetar partie në. Jo, jo. Kryetar partie. Po ku di unë? Po më ha, jo. Jo, jo, po, jo, jo. jo fillohet nga vetja. Jo, jo fillohet nga vetja. I lajm tjetër që vjen prap nga Italia bëhet fjalë për një shqiptar, shoku atë shqiptar të parë që the ti. Jo, atë ishte <diode> dy nuk, nuk bi adoleshë. Po pra, ai nuk kuptoj pse ky është arrestuar, dyshohet se kishte vjedhur. Si mund dyshosh ka një shqiptar që mund mund të ketë Zoti mo, si? Nuk e di. unë kam qenë gjithë ato herë në Itali. Ti mendojnë që do të dyshonin për mua, për shumë, që jam Shqiptari? Jo, për të dyshon që dhe... këtu, s'ka në boj me shkutë e një tajmi. Këta më s'mu t'i ketë vetë njeriu. Shqiptari njeriu vetë ato, i që në orat dheri këtu, për që ullë të kaqë. Shqiptari, mirë, si pas atyre, pra oh. kështë e vjedur, mirë se këtu po i bëri rezistencë policisë, dheri sa arrestuan, shkuan në shpi dhe qarë gjetën, thënë ju. Gjetën gjera të 150.000 euro. Gjëra të vogla. Ja, këto po ti mbledhësh. <laughs> po ti mbledhësh. 150 mijë euro. Tani or paska byzylyk, shamballa. Çan Anton. Shamballat janë shamballa jan këto. Që ta dish ti, mos vdesësh injorant. Mos vdesësh. Mos këto janë shamballat. A është mirë. Ndryshoi jeta jote që tani Mateo? Po kjo, brave, të gjithë to bën 150 mijë. Te orën këtu, kjo është ora Atlantik për shembull. Jo më burkso. Këto janë kap në fund. Sa kushton ajo vino? <laughs> kjo ora Atlantik mund ta gjesh mund të gjesh, vetëm për shkak të vjetërsisë mund t'i shtohen diku 20000 lekë. Po po e gjete kështu të re, domethën 5000 30... 30... lekë <laughs> po. 5000 lekë. Domethën ai madje madje flitet, flitet sepse tani po bën rezistencë, por këto duan që të bëhet pentito. Ai ka fshehur dhe 32 çakmak, po nuk i tregon. Çakmak me drit. Ça thua ti? Jo çakmak çu. Bile janë janë sa që janë edhe kështu nga jan sheja atë, dhe si ato. Janë me shenja të horoskopit ça. Si ato? Gja zipo, hape. a i Zipo plako bërë nekaj, bërën 50 euro, 20 po tjetë euro, 30, 50 euro, 60 euro. Po të të realisht Zipo, <laughs> pas ka bërë vjedhje me qëtë me. Pas ka bërë vjedi, bravo. Ka zipo diku i shifshin kështu, sa e ke Zipo në ti. Edhe shifshin atë numërin, vitin e prodhimit. Unë kam tre balle plako, të ishte 2003. <laughs> 2003, tre balle. Dhe kuj bashkëpunon të edhe me një shokun e vet italian, që a gjatë gjithë kohës, më në ka qenë edhe herë të tjera, hmm? kë është hetuar për vjedi shoku vet. Po pra, më thuaj me kërri, të të them se kush je. Të të sen se se Ta, Nuk e di më ai mësoi kush është shqiptari atë apo ai është shqiptar. Si kishte emrin ky italian i si Bexhet? Ë e... Il Bexhetio. Jo. <laughs> Come buono. Come buono. <laughs> Bon. Ka me bona. Ka me bona, ka me bona. Ka me bona ta çenë. Ka Italia me këto na çmeni valla. Do, do i jim ofertë kamion. Do i jim se mbyllëm me lan. Igi, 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 igi. Do i jim mbyllëm. Shiko, mbyllëm me lan jashtë. Uh, Mateo Marcel, nuk është ky shembulli që shqiptarët kanë nëpër botë për ish vërtetës. Nuk do ti themi. Do këto i themi për ata që. Vjen morona 5000 lekë mos të na fuqi. Na fuqi, vjen vjet ka mot, vjen një hublot. Se mos banka ato që rënë me. Vjen një hublot, vjen një orë si të Mateo si krahu.